për diçka që nuk u diskutua gjatë fyrtit dhe ka përshtypje që për herë të parë më duhet diskutua. Po, anë tjetër medaljes. Anë tjetër medaljes ku realisht janë dy shtete, një shtet po dyshohet, edhe po flasim, po debatojmë, që po konsiderohet si atë dhe rezervë. Është fatkeqësi mos me ditë, po tash po më nuk ka të gjithë, po tash që se morëm Benedikt Andersoni dhe që se morëm Hobsbawën, ai Hobsbawë thotë në veprën kombët dhe nacionalizmi, thotë ndërtohen bi solidaritetin kulturor, gjusor, në mes vetit, në shoshnit, kombët në këtë rast. A Andersoni thotë kryon i strukturat imaginare, imagine communities, komunitetet imaginare të cilat kanë përbashkum idejën e krijimit atij komunitetit. Dhe prandaj në terme konkrete na te kosovart e shohmi që jo po për shkak vonesave në krijimin e shtetit ton, edhe për shkak mos ndikimit stalinist, çysh e kanë ajo pjesa andej, na nuk kemi kësin ngarkesa, po për shkak që shohmi një farë mos ta quaj primitivizmi, po një farë bukolizmi në prallat e rilindjes Te Zoti Rama për shembull, që duhet të jetë krejt unik, na e shumë i pini konstruksioni tjetër, jo kombin, po shtetin. Na konsiderojmë. Ti më thua se është një rregull i shtyr të aktuar që nuk e çet flamur, çka duk ti na, çe le të të mëshojmë, nuk është çë problematike. Edhe ju mendoni që mund shkoj komplementar edhe për Kosovën edhe për Shqipërinë? Unë po nuk prandaj mendimi jam personal, tash çfarë ka bërë? Unë nuk e shoh, nuk e shoh në konflikt. Çoja edhe kë, Zoti Koçi. Si solidaritet kulturor, si diçka që kemi identitete, nuk e shoh. Si nuk e shoh si konflikte. Goshi, nuk e shoh si problemi, po nuk e shoh si konflikte, e shoh si plotësuese. Ai shef konfliktuoz këta që e shohin si konflikt? E shoh konfliktuoze Bajagi. Sepse Edi Roma i çet vaj. Ky është ministri i Republikës që ka fituar zgjedhjet këtu. Nuk e çet flamurin e Kosovës, me thonë jo me Romë. Ku se çet? Se flamurin e Kosovës. Televizia. Ja, balkoni open fest. Sa do erdha pjesa ajo. Ai ka shpjeguar këtë temë rreth kohë kryeministrit. Çka ka shpjeguar? Çka ka thonë? Çka ka thonë? Çaja parti. Api bjen që tash do të ngjë. Çka ka thonë? Apo doni të di. Apo lën në mënyrë implicite me nënkuptu që Albin Kurti kokan i nacionalist i pa e për kështu. I pa edukum. Pa jo. Nacionalist i pa edukum. Qendron. Po, edhe një sidurus, që është një sidurus, që është një sidurus, po shka ki, atër, cilë është problemi jëtë me shfaqen, apo shpërfaqen, e identitetit shqiptar, në përmjet edhe simbolikës flamurit. Kërë ministri e publik të Kosovës, me shfaqen dhe të të tjetë, të rekrutari në të duke të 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 Edhe shqiptar 24 orë. Do ta sjellë. Ai ka mundësi të shqiptarë në Republikën e Shqipërisë. Sjell te reportazhi i Dorikut që e ka realizuar ose te Twitteri i kryeministrit, teksa në Twitter kryeministri shembull fotografinë Jo kjo është ndeshja e balkonit, jo i Ballkanit të hapur. Edhe pse me ambasadorin e Shqipërisë aty. Te Twitteri ku flet për ndeshjen e futbollit X-i, se Twitter së ekziston më. Po, aty e nxjerrë të parin Rashiqin me fanill të Kosovës edhe gjithë ekipin e ministrave, aty është edhe kryeministri. Ma thonë që ti ke qenë në Itali, por kjo ndoshta ka sens edhe të natyrisht të komentohet posa të bëhet gati. Ne gjithë veshit ndërhyj, urdhëro. Do ta gjejm pastaj do ta komentoj. Jo, verën e kalum po ma tutje në ver, shkova përgjat pllazhit Durrësit nëpër hotele, edhe gjithkohon ishin flamurit e shteteve të ndryshme nëpër hotele, po s'kish të kon flamur të Kosovës. Edhe pyet në hotele se përgjigja ishte identike nëpër të tjerë. Pse keni qitë ta flamura, fa se kemë musafir nga këto vende. Po Kosovara keni? Po kemë. E pse se keni qitë flamur në Kosovës? O këta kosovarët nuk janë patriota, kjo ishte përgjigja. Mm.